institucionet profesioniste të cilat bëjnë vlerësimet e duhura mbi kategorizimin e organizatave, entiteteve, grupeve të caktuara përsa i takon edhe rrezikshmërisë së tyre edhe natyrës së veprimit të tyre. Këto institucione kanë bledh fakte dëshmi se këto dy entitete i ndërmarin aktivitete të organizuara kriminale që binë në fushën e terrorizmit. Prandaj edhe këto dy janë shpallë në vendin të qeverisë si entitete terroriste. Në momentin kur institucionet profesionale të sigurisë sinjalizojnë organizata tjera të cilat plëtsojnë këto kriterë, qeveria pa asnjë dyshim do të ndërmarë obligimet e saj ligjore për të shpallur edhe ato organizata terroriste. Tash, si që sqarova edhe në mbledhjen e qeverisë, ky vendim nuk ka konsekuenca prapaveprëse. Ka konsekuenca për pjesëtarët e këtyre dy entiteteve tash e tutje, pas shpalljes së këtyre organizatave terroriste. Dhe kushdo që bashkë vepron me këto organizata, do të jetë subjekt i përmbledhjes nga institucionet lizbatuese. Edhe unë si ministri punëve brendshme, nëse bashkëveprojnë me ta, do të jemi subjekt i përmbledhjes. Tash pe banalizoj për ta sqaruar në themb realisht situatën.